Rezert Veleshnja ka postuar së fundmi në Instagram një video që ka tërhequr jo pak vëmendjen e rrjetit. Në video shfaqet aktori i njohur në pishinë duke ngrënë fruta, teksa mban dhe këmbën e një vajze misterioze si për ta kafshuar. Ironik jo për dikën nga kolegët e tij, të paktën sipas asaj që shpreh Rezerti. Kam pasur ca kolegë me kështu shije perverse. I përshëndes nga larg, do merrem avash avash se kush janë, shkruan ai në postimin e tij. Mirpo ajo që kanë gjallur edhe më shumë reagime ka qenë komentet e disa prej personazheve publike. Veleshnja ka thumbuar vipat shqiptar teksa u shpreh se meshkuj që kanë gratë e bukura janë të pasur. Në një video të publikuar aktori rënzon duke thënë se të dhem, por është e vërtetë. Po ti vësh re të gjitha këto që kanë gratë bukura janë të pasur. Ai Rezert Veleshnja duke shtuar se shiko Salsanon ti që e ka si burr grua, nësh me kredi. Të mirë janë të gjithë vipat, por po ti vësh re të gjithë ata që kanë gratë bukura janë të pasur. Ata që i kanë të shëmtuar. Shiko Salsanon që e ka gruan si burr, është me kredi. E vërtetë është, të rrim shtrëmbur e të flasim drejt, po të kam gënjur ndonjë gjë. Të dhem, por është e vërtetë. U shpreh aktori humorit.